Politike, Vetëvendosja në këtë rast, do duhej që t'i kërkonte falje familjes Jashari vetëm se i kanë ngushtu me na thonë një herë që o njerëz, ju e keni përgjegjësinë, siç tha zoti Murat Jashari, politika tha e ka besimin e qytetarëve dhe taksën e qytetarëve. Mbaloni, po ka e vetmja parti që ka përmend në formë zyrtare, ta themi, ose ma zyrtare, ka qenë Vetëvendosja përmes zotit Konjufca. Me gjithë një situatë, zoti Kurti propozoi, shkoi negocioi, pranoi, e plasoi në opinion, dikon nga familjen Jashari, nëse tendenca, qëllimi ka qenë i tillë, shtrohet pyetja qysh e përmend një familje emblematike si familja Jashari. Edhe a e zvoglon kjo pikërisht qëto teorinë si zoti Kurti s'po don, po don me çu venin zgjedhje, me vetë implikimin, me vetë gatishmërinë e pranoi vetë, a më kanë 12 natë, ku më te Rifati, te familja Jashari, e përmeni vetë. Baloni për familjen Jashari ka dalë për Vetëvendosjes, i mushën edhe i pshitun deri sot në opinion, deri në reagimin dje. Që ke mund. Madje jo vetëm baloni, po ka e vetmja parti që ka përmend në formë zyrtare, ta themi, ose ma zyrtare, ka qenë Vetëvendosja përmes zotit Konjufca. Pra, ai ka qenë personi i cili ka thonë që ka konsensus ndërpartiak edhe pritje shumë të mirë për krejt partive për dikën nga familja. A e ka thonë publikisht, po është përmend se so. Nëse ka e votojmë, porse ajo është i vetmi, pra Vetëvendosja e vetmja. Por, she, Se zoti Kurti, pyetja mas sos, për zoti Kurti ka po fol tash e so kohë herë për be, kem herë për ato, na e dim prej nëntorit ka fol për këtë pjesë. Unë mendoj që madhështia e familjes Jashari nuk për një me, nuk mundet mu përkufizu prej qëtyne mendjeve tona. Se jetojmë qëtë kohë edhe jemi të kufizum mendërisht, intelektualisht, me përkufizu se çfarë madhështie kanë. Atë madhështie na kanë tregu edhe një herë, e në fakt na do duhej publiku po fole, partitë politike, Vetëvendosja në këtë rast, do duhej që t'i kërkonte falje familjes Jashari vetëm se i kanë ngushtu me na thonë një herë që o njerëz, ju e keni përgjegjësinë, siç tha zoti Murat Jashari, politika tha e ka besimin e qytetarëve dhe taksën e qytetarëve. Pra paret e popullit. Dhe e ka vetëm një obligim, mi menaxhu qëto. Lena neve rahat, nuk duam të futemi në këtë lloqin e politikës ditore. Dhe kjo, në fakt, ndoshta s'është dashur të vendoset deri në atë nivel. Pse implikoj, nëse kjo është ta tendenca qëllimi, tendencë reale, nijet i mirë zotit Kurti, apo përdurim, edhe nëse po përdurim, a beson që mundë me konë dikush këtë kohë, sidomos dikush si zoti Kurti që e man hala flamurin këtu, kushesi, prapë në ditën e votimit qeverisë e qitë flamurin, kushesi, ta përdor për maskim politik familjen Jashari? Tash, s'ka met mo nder dhe moral në politikë burim? Tash, kërkush nuk mundet me hy në zemër dhe në mendje as zotit Kurti, as askujt. Por, efekti, shihet që ka qenë tjetërsus. A tjetërsus. Tjetërsus. Tjetërsusi i qëllimit politik. Sepse, sikurse u tha të paktën në opinion, familja Jashari ka dhënë përgjigjen për këtë punë në natën kur ka shku zoti Kurti.